Do të pushtohet i gjithë territori vendit, meteorologët paralajmërojnë ndryshimin drastik të motit. Ja çfarë pritet ditën e sotme në orën 15. Ja çfarë na rezervon moti. Pritet një përkeqësim i motit gjatë pasdites ku i gjithë vendi do të pushtohet nga rreshje të dendura shiu. Madje sipas Meteoalb në disa zona të caktuara siç janë Veri Perëndimi, Juglindja, këto rreshje pritet të jenë në formën e rrebeshjeve të shiut, duke rrezikuar të shkaktojnë përmbytje. Rreshjet e dendura nisin orën 15 dhe do të zgjasin deri në mbrëmje vonë. Fakt është se rreshjet do të pushtojnë të gjithë territorin e vendit. Lajmi i mirë është rritja e temperaturave krahasuar me ditët e mëparshme, ku tashmë vlerat minimale në zonat malore të mos zbresin më shumë se -1 grad Celsius, ndërsa maksimumi parashikohet deri në 13 grad Celsius.